Pas 5 vitesh të punës intensive dhe me një kosto prej afro 700 milion eurosh, sot në Hanta e Lezit u mbajtë ceremonia lëshimit në punë e autostradës Arben Gjaferi, një gjigant i infrastrukturës së Kosovës, rrugë cila e afron edhe më shumë Kosovën me Maqedonin dhe me vendet e tjera të rajonit. Kryeministri i vendit Ramush Haradinaj tha se Kosova po i të guximshëm me infrastruktur dhe kjo autostrad do t'i jep pamje të re rajonit, ashtu si kurse pritet t'i jep edhe autoudha e Dugagjinit, ndërtimi së cilës pritet të nisë së shpejti. Është privilegj i jashtëzakonshëm të jemi bashkë në hapjen e kësaj vepre madhore të popullit Kosovës, e cila na ofron me njëri tjetrin edhe na bashkon me Evropën. Shpresoj shumë që me kolegun tim, mikun tim, zotin Zoran Zajov, së shpejti do të jemi bashkë në përurimin e pjesës mbetur deri në Shkup në territorin e Republikës pra Maqedonisë Veriore. Janë parët taksapaguzve, qytetarëve të Kosovës, ju garantojnë me përgjegjësi më të madhe, se me respektin më të madh, është bërë kujdes që ky investim, pra të jetë në përputhje me obligimet ligjore që kanë institucionet e vendit, kemi hasë në sfida gjatë rrugëtimit deri këtu, por nuk jemi ndalë, sepse kemi pas besim, jo vetëm në cilësinë, në ekspertizën e operatorëve, po në të gjitha ato parametra tjerë që e dëshmojnë që është njëra ndër veprat më të bukura pra të infrastrukturës në Ballkan. Ndërsa në fjalën e tij, kryeministri i Maqedonisë Veriut Zoran Zaev tha se madhështinë e kësaj vepre infrastrukturore po ja jep emri i intelektualit të madh Arben Gjaferi. Autostradën të cilën po e pololojmë sot, mban emrin e të madhet Arben Gjaferi, njërit nga personalitetet tona më të shuara që nga pavarësimi i vendit tonë. Njëri nga personalitetet e shuara që dha kontribut të madh për ndërlidhjen dhe bashkimin e regionit, që përbëhet nga vende të pavarura të cilat respektohen mes vete, që ndajnë bashkërisht të kaluarën në emër të së ardhmes së përbashkët evropiane. Kjo arterje moderne rrugore nga sot po bëhet pjesë e sistemeve të autostradave që e bëjnë regionin tonë më të ndërlidhur, më të afërt dhe më miqësor. Kjo autostrad do t'jetë nyje qarkullimi që do të mundësoj shkëmbimin e shpejt, të sigurt dhe të drejt për drejt të mallrave dhe njerëzve, duke forcuar pozitën e Kosovës në mesin e top 20 vendeve me qarkullimin më të madh në Maqedoninë e Veriut. Kurse kryeministri Malazes Dušan Marković tha se projektet të tila tregojnë vizionin e një vendi për të ardhmën e tij. Mali i zi i gëzohet këti projekti, sepse pos që do të afroj malin e zi me Kosovën, kja autostrad do t'i afroj edhe qytetarët e Maqedonisë dhe të Kosovës me malin e zi. Pra, ky projekt krijon mundësi të reja të parafrimit edhe është projekt për gjeneratat e së ardhmes. Në inaugurimin e autostradës Arben Gjaferi, ambasadori amerikan në Kosovë Filip Kosnet thasë se ndërtimi kësaj rruge dëshmon përkushtimin dhe bashkëpunimin e kompanive amerikano-turke për realizimin e projekteve të mëdha infrastrukturore. Bashkëpunim ky që duhet të vazhdoj edhe në të ardhmen, tha Kosnet. Vlen të theksohet se gjatë ditës së djeshme, qeveria e Kosovës ka vendosur të bëjë ndërhyrje shtesë në autostradën Arben Gjaferi. Duke shtuar edhe kyçet e reja të Ferizajt dhe Vitis, si dhe një mbikalim i ri në fshatin Pladenicë të Hanit Alezet, punë që do të realizohen në vitin 2020.